pas këndë tim, nuk është është dryshuar ka shpesh. Bje dhe që sistemi është dryshuar për herë të fundit, kur temë sistemi, në 2008. Shiko, kur temi sistemi regullat e loja, sa preget apo jo sistemi, Ani, ku krasim, ku krasim, reformës gjedhore. Kur flasim për reformës gjedhore, okay. do duhet bjëm dhe akord për diçka. Reformës gjedhore është sistemi. Kjo përcakton lëvizjet e mdhaja politike. Reformë zjëdore ka, sigurisht, edhe për që është të, të themi regullat të vokta se si do të bëjmë administratën ndalimet që Zbatimi, do të gjëndosim qeveris. Zbatimit, pjesën e zbatimit. Në ok, po këto nuk ndryshojnë gjë, lidur me atë që përcakton mekanizmi e konvertimit të votës së qytetarve në mandave. Kjo është sistemi. Dhe në këtë pikë, po e themi dhe jërë, Ndryshimi i fundit i sistemi të shbërë në 2008-ën -në, dhe nëse do jetë mundur tashmë, mund të jetë edhe tani. Me sistemin e listave të hapura dhe zonë, nuk është aqë shpesh, thoni ju. Së dyti, unë nuk kam asinloj problemi me faktin që sistemi të mund të ndryshohet. Nuk ka nëjë problem. Pse? Pse sepse sistemi, të mos ndryshohet dhe pse sepse të ndryshohet? Sepse sistemi, ja, përthejmë. Dëme na duen argumentat për të dyja pra, levizjet. Sepse sistemi zjedhor mund, dhe në fakt duhet, të kënaqë disa parametra. Njëra për shemë, është shë ajo që e thatë ju në filim, ose që e thatë dhe Zotë Gjiknori, unë ndryshua dikur me i den që të kishtë një parlament më cilësorë, të mos puteshin bandit e kriminellet fort e biznesmen, u ndryshua sistemi. Në kohë kjo tjetëri, i ep një mundësi tjetër, kjo që kemi aktualisht, e listat mbyllura, i ep një dorët fort kryetarve të partive sistemi me listat hapura i jep më tepër te për ndorë qytetarit, sepse i jep diapazon për të përzgjedur mes listave e mera. Në fakt, ne duhet të bjëm dakord, palet politike duhet të bjëm dakord, se qëfar duhet synuar me sistemin. E tham, e thash pak më parë, për e them për sëri. Sistemi duhet jetë i tilë që të mosjel deformime në rezultatin e votës populore atëre, pëse nuk bëhet një herë mirë kjo që? Palët politike në Shqipëri janë po të njëta. Pse duhet u ulen gjdo 4 vjetë në tryez për se, të, të, të gjetur të? Ja po atëm, po e ja mm -hmm. përgjigjen. Dhe po marë rastin konkret. Sistemi që kemi sot. Sistemi në Spanyol. Të ndarë Shqipëria në 12 zona. Me një mekanizm ose formull matematike të ndë e më radhë. Sot që flasim, po japë një të dhënë e kuptushme nga besoj dhe nga publiku. Në 2021-shin, Majoranca ka marrë 28% të votës populore. 28%. Me një aritmetik elementare, do duhet që të kishte mandate në parlament 28%. 67-68 mandate. Sa ka, të ju e nëzorët, ka 74 mandate. Pra ka 6 mandate më shumë se sa që qytetarët i ka dhënë E, pro, kjo gjasht mandat nga 68 ka të në 74 të ka bërë një ndryshim të madhë nga një parti jo qeverisëse, këtu e një parti qeverisëse. Po kjo do ndofte dhe po të ishit ju në pozitën e majorantës. Nuk, nuk e bëj fare, s'ka rëndësi. Dhe pse kjo është po flas, e keqe, po themi, për demokracinë? Po, demokracin. po sigurisht është e keqe, se në demokraci ka një regu. Qeverisë, shumica, që voton për një apo disa parti. Cili është sistemi që